Gjatë ditëve të fundit janë zhvilluar 3 tendera. Në tenderin e parë janë shpenzuar 16.7 milion euro për të bler energji elektrike, ndërkohë që në bursë mund të blej faremir për 12 milion euro. Pra, 4 milion euro më tepër ka shpenzuar qeveria shqiptare. Tenderi i dytë janë shpenzuar rreth 10 milion euro për të bler energji elektrike, ndërkohë që në bursë mund të blej për vetëm 7.4 milion euro. Pra, janë shpenzuar 2.5 milion euro më tepër. Tenderi numër 3, qeveria ka bler energji elektrike me vler 12 milion euro, ndërkohë që në bursë mund të blej me vlerën 9.4 milion euro. Pra, 3.4 milion euro më tepër. Në total, janë shpenzuar mbi 10 milion euro nga buxheti shtetit.